Rruga Durrës Kukës-Morinë, e njohur tashmë si rruga e kombit, është ndërruar muajt e fundit në një nga arteret më të dashura dhe më të sigurta për shqiptarët, si në Shqipëri edhe në Kosovë. Që nga hapja, më shumë se një vit më parë, mendohet se këtë rrugë kanë përshkruar rreth 2 milion udhëtarë. Ndërkohë në njërin prej dy tuneleve të Kalimashit, si dhe në disa segmente të kësaj rruge, vazhdojnë punimet që duket se janë të vonuara. Korrespondenti i Zërit Amerikës, Pëllum Psulo, udhëtoi në rrugën Durrës Kukës dhe na sjell këtë reportazh. Rruga e re Durrës Kukës-Morinë që lidh Shqipërinë me Kosovën është ndërruar prej disa muajsh në rrugën më të pëlqyer për shqiptarët. Rreth 12.000 shqiptarë dhe më shumë se 3.000 automjete lëvizin çdo ditë nëpër këtë rrugë të njohur tashmë si rruga e kombit. Vetëm gjatë muajit korrik këtë rrugë përshkuan 337.000 persona, ndërkohë që një fluks edhe më i madh i udhëtarëve vërehet gjatë këtij muaji. Tunelet e Kalimashit me gjatësi rreth 6 km janë pjesa më rëndësishme dhe më tërheqëse e rrugës së re. Në njërin prej dy tuneleve, kompania amerikano-turke Bechtelenka vazhdon ende punimet, ndërsa automjetet përshkojnë vetëm nëpër tunelin e Kraut Lindor, i cili është me një kalim. Teksa presin rradhën për të përshkuar tunelin, udhëtarët nga Kosova shprehen të kënaqur për rrugën e re. Jem prej Gjakovës, Tom Gjokla, jam, isha në pushim në Velipoj, i uroj çdo të mirë në jetë, ne kemi pasur një pritje fantastike. Po rruga, si rruga shumë e bukur, Po ishte mirë, kishte ngarkesë, po ishte mirë kështu. Mirë kaluam. Pi kalimin e Morinit nuk kena pas të lashe asfalt. Rruga ka qenë e mirë, s'kena pas të lashe, mirë kena kalu. Si ju duk rruga? Mirë shumë. Prej ka vini? Prej Durrësit. Shumë bukur. Si i kalu të pushimet? Mirë shumë. Shumë mirë. Qatë veçantit pati si mbjen nga viri i kalu? Shkëm dërtim për më pëlqen shumë. Pas, Mërkullia është ka bëhat, o ka punon shumë. Ndërkohë Enver Ramadani nga ferizat e Kosovës, i cili ullton drejt bregdetit të Adriatikut, shprehet se rruga e re ka nxitur lëvizjen e lirë dhe një afrim më të madh të shqiptarve në të dy anët e kufirit, duke shkurtuar disa herë kohën e tyre të ulltimit. E kalun shpejt, nuk pata asgjë gjatë rrugës, s'kemi edhe hasë asgjë. Jem shumë të nashë me këtë rrugë, të dëmas me tunelin, e ka shkurtu për 100% edhe këtë rrugë, apo më në afatin kohor. Për para, këtë rrugë e kemi kalu mas pak të dëmëto. Ta që kalu për 3 ore gjysë. Kalimi automjeteve për mes tunelit të Kalimashit shoqërohet nga makina e sigurisë, ndërsa lëvizja automjeteve kryet me rallë herë në njërën anë të tunelit e herë në anën tjetër me një interval kohor 10-15 minuta. Në pjesën më të madhe të saj, rruga nga Miloti deri në dalje të tunelit të Kalimashit është me 4 kursi. Ndërkohë, 9 km pas tunelit e deri në hyrje të qytetit të Kuksit, rruga vështirësohet duke devijuar në rrugën e vjetër, kjo për shkak të punimeve që vazhdojnë ende në këtë segment rrugor e që me sa duket po ecin me ritme të ngadalta. Rruga e kombit u përrua më shumë se një vit më parë, që nga kjo kohë përmes saj mendohet se janë përshkuar rreth 2 milion udhëtar, duke u shndërruar në rrugën më tërheqëse dhe më të sigurt për shqiptarët. Për Zërin e Amerikës, nga rruga Durrës Kukës-Morinë, Pëllum Psulo.